Sponsorinë më. Se në më kje të në më jatë më. Sponsorinë më tonë kryesor. Procredit Bank. Rockefeller Brothers Foundation. Sponsorin tonë të artë IKO. Sponsorin tonë media IKO Group. Kompaninë e sigurime dhe Dardania. Dardania Products Insurance Company. Unionin Europian. Kjo soni me, kjo test me që. Thank you.